RTK Radio dhe Komuna e Prishtinës këtë vit të ri juftojnë të bashkohen i njësë mëson, dëshirës son të madhe për të gëzuar fëmijët në nevoj në natën e vitit të ri. Me shumë dashuri, juftojmë të sillni një dhuratë edhe të bëni pjesë rrugtimit ton për të sjellë magjinë e festave këtë vit. Ju presim çdo ditë nga ora 9 deri në orën 18, Bulevardi George Bush, ndërtesa e RTK Radios, bashkë për fëmijët.